Zona e Gjakovës hapi të hënën zyrën turistike informative me përkrahjen edhe të organizatës suedeze Trashëgimia Kulturore Pakufi dhe Shoqatës Gjakovare Prokult. Misioni kësaj zyreje do të jetë ofrimi shërbimeve dhe informacioneve të shpejta dhe kualitative për vizitorët dhe grupet e ndryshme të interesit, u tha mes të tjerash në hapje. Ajo do të promovojë trashëgiminë kulturore të qytetit të lashtë. Zyra e turizmit për neve është një dimenzion tjetër i trajtimit të trashëgimisë kulturore. Trashëgimia kalon prej barës së shoqërisë si një aset me një resurs për zhvillim ekonomik, tha Sali Shoshi nga organizata suedeze Trashëgimia Kulturore Pakufi. Këtë vitin e fundit kemi qenë shumë në prezent Gjakov, të fillu me konservimin e lamës së dritit, kemi vazhdu me promovim e trashëgimisë shpirtënore, sofra gjakovare, festivalin e komedis, dhe tash si një qërshis në vitorte është zyra turizmit. Zyra turizmit për neve është një dimenzion tjetër i trajtimit të trashëgimisë kulturore, është taj dimenzioni i promovimit edhe i shqitjes si produkt i trashëgimisë kulturore. Kryetarja Gjakovës, Mimoza Kusari Lila, tha se zyra do t'ju ndihmoj edhe zanat linjve të kësaj komune. Kjo do t'jetë pjesë e vitit 2015, një asistence drejt për drejt për artizanatet dhe për bizneset, të cilat synojnë që trashëgiminë kulturore tonë përmes artizanateve, përmes duarve të arta të zanatlive, ta mbajnë gjallë të gjeneratat e reja që të kemë vlerë. Por Femi Vejsa, Gjakovari që ushtron zejën e Saraqit, zanat që merret me prodhimin e elementeve që duhen për të imbrehur kuajt në qere, nuk pret se do të përfitojnë ndonjë gjë nga zyra turistike. Kam e qenë dobishme, besoj vetëm për vizitë me i boksa i zejën, se për me pas diçka. Përfitim jo, se prej turistave kujgjo s'kem fitim, se nuk s'kur farë livërdije s'kem fitim. Por Kujtim Rahmani nga Shoqata Prokult thot se hapja zyrës turistike për të është një ëndër e realizuar. Po shpresoj që kjo ëndër mos jetë e fundit, sepse Gjakova ka mundësi shumë, sidomos në zhvillimin e turizmit, besoj që qarshia e ditë do ta marrë një rol shumë më të madh se sa që e ka sot. Në vendin ku u përurua zyra informative turistike, komuna e Gjakovës ka filluar në restaurimin e pjesës së dytë të qarshisë vjetër, ku pjesa e parë e restaurimit të saj kishte përplasur ish kryetarin Lekaj me Ministrinë e Kulturës, duke ndërprer punimet për një kohë të gjatë.